Jemi rikthyer tashmë në studio, është koha të shkojmë drejt në spitalit infektiv në këtë moment, na pret Ema Shazivari. Ema, të përshëndes, përshëndetje sërish. Si është situata sot e infektivi? Dhe çfarë informacione ke për të gjithë spitalet COVID? Atëherë Juli, le të themi që situata në spitalin infektiv, duke krahasuar me ditën e djeshme, paraqet një përmirësim të lehtë, duke pasur parasysh fluksin e autoambulancave. Ditën e sotme kemi pasur më pak prase dje. Nuk ka pasur atë fluksin që jep atë situatën kaotike që ne përcollëm përgjatë gjithë kohës ditën e djeshme. Megjithatë, më lejoni të bëj një panoramim që ta kemi edhe më të qartë për atë se çfarë ndodh përpara urgjencës së spitalit infektiv. Sigurisht ka ambulanca të cilat presin në radhë, por nuk janë ashtu shumë ta në numër. Të lutem, më dëgjon se kemi humbje të audios? Po. Mundo të çosh mikrofonin? Po, dakord. Po, mund të vazhdosh? Atëherë, siç po thoja, kemi një përmirësim të lehtë të situatës, pasi kemi autoambulanca të cilat presin në urgjencën e spitalit infektiv për të bërë shtrimet, por janë më të pakta në numër se sa u paraqitën pra një ditë më parë. Në fakt, sigurisht, kemi pacientë të cilët presin dhe mjekohen apo trajtohen në autoambulanca në pritje pra për të liruar një shtrat, pasi siç e kemi thënë, kapacitetet e spitalit infektiv janë pra të kufizuara. Kemi pra një zaurim të tyre, pasi edhe pse Ministra e Shëndetësisë u tha para pak momentesh se janë shtuar pra kapacitetet në spitalet COVID, duke shtuar shtretër pra në ato ambiente ku ka mundësi për shtimin e tyre, por me gjitha të nuk dha një shifër të sakt se ku janë bërë këto shtime, pra se në cilin spital, në spitalin COVID 1, 2, 3 apo 4, por me gjitha të deklaroj pra se për t'i parapir situatës, pra vështirësit që po kalojnë mjekët në këto spitale, janë bërë këto mënyra alternative pra për t'i gjetur një zgjidhje. Sigurisht në spitalin infektiv ka ende familjar pacientësh, por janë kryesisht ata të cilët presin, ata të cilët në fakt kanë bërë shtrimet e reja, pra janë familjar të atyre që ndodhen në urgjencat, pra në ambulancat dhe që pritet pra për t'u shtruar në spitalin infektiv. Në fakt, po, duke krahasuar me ditën e djeshme kemi një përmirësim të lehtë, por megjithatë mbetet për t'u parë pasi është ende herët dhe situata është dinamike, pra ndiqet në dinamik, çfarë ndodh një ditë, nuk ndodh ditën tjetër dhe është në fakt një situatë e tillë, pra kjo nuk mund të flasësh me siguri pasi në fakt mund kemi edhe një përmirësim për sa i përket kapaciteteve në momentet e fundit, por sigurisht mund kemi edhe një mbingarkesë, pra është një situatë dinamike, le të themi. Kjo pra është ajo çfarë po ndodh aktualisht në spitalin infektiv. Ema, faleminderit. Faleminderit atëherë edhe për këtë raportim nga spitali infektiv.